Që të nderuar zonja dhe zotërinjë, miq të kanalit këtu flasim pra, po vijoj me filxanin e radhës, në fakt është bërë një gabim me fotografitë e filxanëve në javën e kaluar, por tani shpresoj të vë fotografitë e duhura në leximin e duhur, pra vetëm fotografitë ishin gabim. E dashur, do të të përdor një pseudonim, faleminderit për durimin dhe faleminderit për mirë kuptimin në lidhje me fotografitë. Do të përdor pseudonimin e mirë kuptushmja pra, edhe nga përvoja ime personale me ty pra, në lidhje me fotografitë e filxanit dhe kohën e leximit, por dhe nga kjo që unë shikoj në filxanin tënd të dashur. Jam më se e bindur që jenë në pritje të disa ndryshimeve në jetën tënde, pritje të cilat për momentin nuk po të ndodhin, ndryshime të cilat nuk po të vinë pra. Nuk dua të humbësh besimin tënd dhe nuk dua të humbësh durimin tënd, besimin tënd në Zot sigurisht, pra të mos zhgënjehesh, nuk ka të bëj me asgjë nga këto që ti mendon, as me një njeri të gjatë që ti e ke në jetën tënde, pra dhe mendon se ky njeri është pengesë ndonjëherë. Ky njeri mund të jetë një motër, mund të jetë një shoqe, mund të jetë një përgjegjës tek puna, mund të jetë bashkëshorti, por në qofë se është bashkëshorti, keni një lidhje shumë të ciltër me njëri tjetërin, pra ai është, si thë themun të ashtu, ai është pas të vjetër e burrave, pra nuk ditë, nuk ditë të zbusë sjelljen e ti, gojën e ti më shumë, jo sjelljen, sjelljen e ka si princ, por gojën, kur do diçka, ose kur flet diçka, pra shumë i prerë, shpresoj që kjo pritje t'i jap kohën atij të ndryshoj pra mënyrën e reagimit. Është vetëm ajo që unë do të doja të ndryshonte ky njeri, sepse është punëtor dhe kërkon mjaft zgjidhje për familjen. Mbase nuk do të biesh dakord me mua, por e vërteta është që ai është me të vërtetë në kërkim të diçkaje për të bërë ty dhe familjen të lumtur. Nëse je e martuar, nëse je beqare e dashur, atëherë bëu gati për një dhëndër i cili është rritur nga një grua me shumë kërkesa ndaj fëmijëve të saj. Në qoftë se kjo grua do të ishte mësuese për shembull, do ishte një nga ato mësueset e rrepta që themi ne, që thoshim dikur, pra kërkon shumë llogari. Nxjerr përpara atë fytyrën e karakterin e ashpër, në fakt flasim për një njeri i cili në jetën e përditshme është i butë, është ledhatar, pra është, në qoftë se flasim për një dhëndër, pra të vjen një dhëndër nga një tjetër, nga një që ka rritur një nën, një nën si kjo. Që të dalë kjo në filxhan do thotë që do të kesh shumë marrëdhënie me vjerrën e të ardhmen. Në qoftë se je beqare kjo, në qoftë se je martuar, pra do të vinë muhabetet e mira, do të vinë lajmet e bukura, do të hapet rruga që ti pret. Përvashësisht ashtë se bashkëshorti i ka fjalet e pakta, ai po përpiqet shumë, pra ka mundësi që ndërkoti të kesh marrë një lajm ose të kesh atë, të kesh marrë atë shijen e parë, pra të letrës që pret. Shumë e mirë, pra gjithçka është e bukur. Del një ndryshim shtëpije, pra një lëvizje nga shtëpia. Lëvizja është larg, pra nuk shko diku afër, shkon larg, por sigurisht që gjatë transportimit, bravo, gjatë transportimit ka disa gjëra të vogla, do të thonë ka disa shqetësime nga njerëz të cilët do të thonë disa muhabete, pse se bëre kështu, pse e bëre ashtu, do të thonë ta kesh parasysh këto njerëz të cilët do të flasin gjatë kësaj kohe, pra gjatë atyre 2 muajve të fundit që do bëhet kjo ndryshimi i ambientit të shtëpisë ku ti rri, fillon shtëpi të re, nuk e di se çfarë ndodh, pra në lidhje me vatrën e familjes, do të ndodhin gjëra shumë të bukura, por të ke për të përfaqësuar, pra ke për të përballuar dhe me njerëz të tipit që po sikur mos jetë kështu, po sikur të nxitohesh, mos u nxito moj. Më kupton? Duhet të bësh, pra të bësh dy gjëra, të përgjigjesh tyre njerëzve dhe të humbësh kohë dhe të marrësh nga frikrat e tyre, nga mendimet e tyre, të vësh në veten tënde dhe të ngarkohesh akoma më shumë, ose t'ju thuash ku të dalë, pra një fjalë, ne kam lënë në dorë të Zotit.
E kam lënë në dorë të Zotit dhe ku të nxjerr Zoti dhe me të vërtet lëre në dorë të Zotit dhe ku të nxjerr Zoti sepse është shumë shumë bukur historia para. Tashi në qofse pra tham je martuar lajmi mirë të vjen nga ana e burrit i cili do të paguajë edhe ca lek. Në qofse je beqare, ky lajmi mirë mund të jetë nga një vlla, mund të jetë nga babai, pra mund të jetë gjithkusht që ti ke mirëbesim, një kushuri pra që mund të jetë në vendin e vllajt. Ke edhe një kuror qofse je beqare. Qofse je martuar përsëri dhe ke fëmijë në moshë për t'u fejuar ose për t'u martuar, bëu gati sepse një kuror shumë e bukur hyn në familjen tënde. Pra gjithçka që unë do të them është gjithçka shumë shumë e bukur. Vatra e familjes është shumë e mirë, është shumë e pastër, është shumë shumë ka shumë dashuri. Një lajm shumë i mirë për ty, ma mërmëndje që ka ardhur pra momenti që Zoti ty të të shpërblejë dashur. Zoti jeta njerëzit që ti ndihmove. Gjithçka të mirë pra ti bëre në jetën tënde, ka ardhur momenti pra dhe ti do fillosh ta shijosh. Në lidhje me ambientet jashtë familjes, dua të bësh pak durim, pak fare durim, do me thënë 2 muajt e verës nga ana e punës. Maksimumi deri në 2 muaj, 3 muaj ka vera, maksimumi deri në mes të korrikut, fundi korrikut, do më thënë ato, 2 javët e fundit të korrikut, do marrësh një lajm pune shumë të bukur, do marrësh nga jashtë shtëpisë, pra ku është qeveria jashtë punë, dhe janë një ata që na kontrollojnë jetën tonë në një farë mënyre, për të filluar punë pak më vonë, pra si ta them unë ty tash, le ta zëm se jeni në emigracion ose edhe në Shqipëri, ke marrë një diplomë universiteti, ke bërë specializimin, ke mbrojtur diplomën, nuk e di si quajnë këto, edhe do që të hysh në punë, pra në degën që ti mbarove. Zakonisht ata që kanë mbaruar shkollën tani, për shembull, vështirë gjejnë vend pune. Ty të pranojnë diku, pra ke një lajm shumë të bukur, por që do fillosh pak me vonesë. Pra, në mes të korrikut deri në fund të korrikut merr një lajm shumë të bukur për një çështje pune, çështje shtetërore, mund të jetë universitet për shembull. Dhe nga shtatori, tetori, nga shtatori ti fillon punë dashur dhe do jesh shumë shumë e kënaqur, biles do të jesh aq e kënaqur sa nga njëherë do të duket vetja si parazite. Kjo ndodh sepse ke karakterin ti të tillë dhe mendohesh shumë. Nuk dua të mendohesh kaj shumë për sa i përket anës profesionale. Gjërat të tjera nuk shikoje dashur në Filxhan. Mos më dërgoni video sepse nuk më ndihmon video fare. Me sinqeritetin më të madh ja them që video nuk më ndihmon fare. Në qoftë se ti ke merr pak fare vesh nga kafja do i kuptosh të gjitha këto që të them. Në qoftë se je martuar zemër dhe ke edhe një djalë sepse del nga anë bashortit ose bravo, nga anë bashortit ose të dashur ose të fejuarit, pra del një yll. Bëu gati për lajme të mira për sa i përket pra meshkujve të familjes. Po të jesh ta xhën dhe ja për zburrit një shok në krah dhe do të jesh vetë shumë e lumtur. Ndryshe burri do të gjejë një bashkëpunëtor të ri, do të thonë një mënyrë të re për të krijuar anën ekonomike që ju dëshironi në familje ose për të zgjidhur çështje letrash, nuk e di, pra një lajm shumë i mirë nga ana e meshkujve të familjes. E dashur e ëmbël e mirë kuptimit, pra e mirë kuptuar, të faleminderit për durimin, të faleminderit për mirë besimin dhe të uroj gjithçka të bukur, duke të uruar të gjithçka të bukur, shikoj një varkë. Varka është atje ku i takon të jenë prindrit tanë, pra nuk e di a jetojnë prindrit e tu, prindrit, vlezrit, motrat, pra familja nga ne kemi dalë, pra atje ku ne u lindëm dhe u rritëm, nuk e di a jetojnë prindrit e tu, por nëse jetojnë, ata po kalojnë një çështje depresioni që lidhet me një person tjetër, pra, ose mund të jetë një fëmijë tyre, ose mund të jetë një vëlla, një motër me të cilin kanë qenë shumë të lidhur, po kalojnë një gjendje depresioni, pra uroj të jetë shkuar, uroj të jetë e padëmshme dhe ta kalojnë me sukses. Nuk keni shumë gjëra për të bërë këtu, mbase ajo ju bëni, ju flisni pra me ta, po nuk mund të bëni edhe shumë gjëra sepse janë mbyllur dhe në vetë. Në qoftë se janë prindrit tuaj, në qoftë se janë vëllezër dhe motra, pra dikush po kalon vështirësi dhe nuk i ka hapur horizontet të shikojë se është mes gjithë të mirave dhe mjafton që të hap sytë që të gjejë zgjidhjen.
e ka kapur paniku, bo bo bo, ga do bëhemi, ndërko që njërzit rreth e rrethit dojnë të gjithë, i duan të gjithë. Nëse është kjo version, pra duhet të komunikoni me ta dhe të thoni që Zoti është një për të gjithë, që Zoti nuk lë njeri të humbas, mjafton ai njeri, pra ti lutet Zotit dhe ti drejtohet ati në vend që të zaptohet nga ankthi dhe nga trishtimi. Ky është kanali këtu flasim. Ky ishte Filxhani i zonjës apo zonjushës me pseudonimin e Mirkuptuara, pra. E Mirkuptuara, faleminderit pra dhe njëherë. Ju uroj të gjithëve